Ai është vetëm 9 vjeç, dhe nxënës në shkollën 9 vjeçare Branko Kadia në Shkop. Aldo Kodra është shkrimtari më i ri në qytetin e Shkop. Nën kujdesin e drejtorisë së shkollës dhe mësuesve të këtij institucioni arsimor dhe në praninë të nxënësve dhe prindërve si dhe stafit pedagogjik, Aldo Kodra promovoi librin e tij të parë për fëmijë të titulluar Herojt e Vegjël. Jam 9 vjeç, mësoj në shkollën Branko Kadia dhe jam në klasën e 4 me mësuese Mirele Kuçiaj. Sot jemi mbledhur këtu për t'ju prezantuar librin tim të parë që titullohet Herojt e Vegjël. Mua frymëzimi për ta shkruar këtë libër më ka ardhur nga pushimet e verës që lexova edhe një roman. Shpresoj që t'ju pëlqejë të gjithëve kur ta lexoni. Xhait Bushati, shkrimtar i njohur për fëmijën, shpreh se kjo ditë është e shënuar jo vetëm për Shkodrën, pasi kemi të bëjmë me një fëmijë i cili shkruan, një letërsi e cila duhet të nxitet. Edhe pse jemi me një diferencë të madhe moshe, i dashur, do të drejtohem dhe do të flas si koleg, sepse mosha jote, librit i parë, i takon të sotmes dhe të ardhës së letërsisë shqipe për fëmijë. Dhe për këtë na bën të gjithë dhe krenar, ne kemi nevojë që të trashëgohet kjo letërsi. I dashur Aldo, duhet ta mbash mend këtë ditë të përurimit të librit tënd. Je rrethuar nga drita e shokëve dhe shoqeve të klasës, nga drita e mësuesës pjedestale, mësuesëve të tjera, nga ne drejtoresha dhe nga familja jote e dashur dhe e shtrejt, por dhe nga unë dhe ime shoqe, si dy miqë të mirë që e kemi më pritër këtë takim Breslenës. E kjo nuk është pak. Është një festë e bukur e librit dhe në qytetin tonë është një moment i bukur që vjen një shkrimtar si që them unë, ka thirë Zoti për këtë punë, për këtë mision. Herojt e Vegjël të Aldo Kodrës është një libër me tregime për dy fëmijë të cilët përballen me humbjen e prindëve dhe lufta e tyre ndaj indianëve, të cilët në fund ata e fitojnë. Aldo Kodra është një talent jo vetëm në letërsi, por edhe në pikturë dhe muzikë.